Shqiptarët, lartësia dhe origjina e tyre e vërtet, zhdukja e fjalës nacionalizëm. Ajo që na sjell çdo herë afër njëri tjetrit, që ne Shqipëri t'jemi një shqiptar, alban. Në Shqipëri, në Kosovë, në Turqi, në Maqedoni, në gjitha trevat ku jetojnë shqiptarët, janë mbledhur njerëzit më virtut të punës albane, duke krijuar një union global shqiptar dhe ata të cilët vinë këtu me mua në studio janë dy personalitete të cilat i kemi tëftuar me neve. Do flasin bukur për një temë që ka filluar jo tash, po prej vitesh, mirë po do flasin bukur për gjithë angazhimin e tyre shpirtëror të cilin e kanë brenda kësaj pike. Fillimisht, përshëndetje dhe mirë se merdhët. Mirë se gjen. Prof, mua më njoftuan që nuk është hera parë në studio të NTV-s, është knaci që të kemi këtu. Zotri Ulluri, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Uniteti Global Alban. Paka shumë për këtë çështje, zotri Ulluri. Por një herë para se dalim në këtë temë, tema ishte aktuale dhe është aktuale, pse shoqëria civile hesht. Pse heshtin intelektualet dhe pse heshtin biznesmenët nga kjo kusht, nga kjo situatë shoqërore që kemi. Në viset dhe vede tjera botërore, shoqëria civile është proces, është mehanizm i proceset mëja të ndryshimeve, përmbasysht ligjeve, apo ndryshimeve ekonomike, apo ndryshimeve të kufive, apo të marrëdhënieve globale. Këtu do të fokusohemi në pikën e parë, pse ne heshtim, mirë po, fatbërsisht duke falendruar disa bashkëdhëtarë dhe duke falendruar disa biznesmen që shpronzorojnë rrugtimet tona, dhe janë së bashku me ne, nuk do të heshtim, sepse ne, si shoqëri civile, nuk kemi interese dhe nuk kemi ngjyra. Shoqërinë civile e përbëjnë individet nga ngjyrat e ndryshme, nga nacionet e ndryshme, po edhe nga partitë e ndryshme. Pastaj, parlamenti dhe partitë vendosin atë që e donë shoqëria, dhe është e mirë për shoqërinë. Do më thonë, ne jemi ata që duhet të ndryshojmë rrethonat, që tani i kem, por nuk duhet ta godas në aspektin etik, moral të shoqërinë apo biznesmenin apo intelektualin, sepse rrethonat dhe kushtet e fokusojnë njeriu në të menduar dhe në të vepruar. Pam. Duke parë standardin e shpejtë, rritjen e standardit të shpejtë, është skllavruar mendimi, është kyçzuar në veprim dhe në materie, në kushte, për të plusuar kushtet. Ky është mendoj që fenomen kryesor ndërgjitja e standardit të shpejt. Po, Zotë Shileman, nga erdhi ajo iniciativa, nga ajo ndjenja, sepse për të përshafuar një gjë të tillë, duhet ta ndjesh. Kështu më ka, është ajo që e kemi biseduar me Zotin Lluri, që po e ndjeve duhet bësh. Iniciativa nuk është e rastishme, do ta kuptojnë që ka filluar vitin e parë, dhe është reflektimi i të gjitha tyre ndryshimeve që po trokasin në një nivel dhe më shumë më të lartë. A flasim dhe për ndryshimet në nivelin global. Sot ka një përplasje midis globalizmit dhe antiglobalizmit dhe sigurisht në implementimin apo zbatimin e kërkesave të doktrinave të tilla do të ketë dhe ndarje mendimesh, do të ketë dhe pozicionime, por fakti që kjo është një vizion i perspektivës mbështetur nga zhvillimet e shpejta, mbështetur nga zhvillimet veçanërisht të shpejta në fushën e teknologjisë dhe të inteligjencës artificiale, të cilat diktojnë në tregun e madh, veçanërisht në ekonomi, diktojnë kushtet e reja, marrëdhëniet e reja, prodhime të tjera e tjera, do të thotë që edhe shqiptarët, si pjesë e komunitetit madh europian, duhet që të orientohen pikërisht në këto zhvillime botërore. Të mos jemi jashtë trases, mos jemi jashtë të tërës. Po të marrim për shembull Bashkimin Evropian, është modeli i parë i globalizmit, i natyrës globalizmit në botë. Dhe brenda për brenda ne shikojmë atë raportin midis së shtetit dhe kombit, kombit dhe shtetit. Edhe pse këto në aspektin e lindjes, qoftë kombit apo të shtetit, i kanë ditë lindje të ndryshme, dikush pretendon që kombi ka lindur më përpara, dikush pretendon që shteti ka lindur më përpara, por në fakt, nëse do të shikojmë elementet e përbashkët të tyre, kuptojmë që
te kombi për shumë, ka element që ka lindur shumë herë për para shtetit, vjetë jala, gjuha, që është një aspekt dalus dhe qusi i etnitetit kombëtar. Shteti ka lindur si domosdoshmëri për të mbrojtur interesat. Pra, duke i parë këto raporte, brënda për brënda bashkimit Europian, funksionon pikrish kjo balans që dvej deri ati kudue. Por, a zhvillimet e deri tanishme, e kam shprehur dhe më përpara, është një eksperiment i nisur, por ende i pa përfunduar. Sepse, duke e krahasuar për shembull Unionin Europian, Bashkimin Europian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në qoftë se atje ka qenë problem racizmi, dhe ai problem u ka përzyer dhe u zgjidh, ende në Europë kemi të fuqishëm shumë frymën e nacionalizmit. Dallimet midis kombeve, kur në të njëjtë kohë institucionet europiane, platforma e zhvillimit, vizioni e tjera, mbështetur në teorinë e integrimit, duhet të veprohet e kundërta. Pra, të hiqen kufit, të ketë një treg të përbashkët, interesat përbashkëta, institucione politiko-juridike të përbashkëta, dhe në fund-fundit dhe një kushtetut përbashkët. Por, pse e them eksperimenti pa përfunduar? Sepse edhe është në rrugë sipër. Dhe disa probleme të qëndrimit dhe të marrëdhënieve politike, udhëheqësia e Bashkimit Evropian duhet të zgjidhet me kohën. Fakti që kemi një krizë globale tani për shkak të luftës në Ukrainë, të gjitha pasojat e luftës që vepruan mbi kontinentin evropian dhe veçanërisht mbi Bashkimin Evropian treguan që këto që po them unë, domethënë, është një vones historike. Pra, brenda këtij konteksti, edhe në shqiptarët do ta gjejmë rrugën, e përbashkët që jemi këtu. Këtu, të forcojmë ne që mos të shkëputemi. Ne kemi mbasi kemi hapur negociatat për asociim, stabilizimin e tjera, në ashtë dhënë dhe drejta për të antarësuar, ne presim që të futemi në Bashkimin Evropian. Po, dhe mos bëjnë hasmëri, dhe mos bëjnë rrugë, dhe mos përqajmë në këtë proces, si që tha edhe profi. Sa të kjetë e vështirëve të jesimi shqiptarve, zëtë ju lurim? Po, ne nuk përshkojmë të vedesojmë popli, jo në shumë i vedesu. Poplin tonë ka vedesua edhe, si që tha edhe profi, depërtimi inteligencës së shpejt, teknologjisë së shpejt, dhe kontaktet në arsim artificial të quaj. Dhe kjo e ka bërë të vetën që individi, ose që e kryon shoqërinë, tjetë në atë aktivitetin pasiv të shtendërtimit apo vendërtimit jetës ti. Ai noton si kështë një ocean dhe mundot të mbijetoj. Po, nga Reqia... Dhe thëmë nuk do të abim në vedisimin e ti, po do t'ja afrojmë, si që tha rruga është më rëndësi, do t'ja afrojmë një model, do t'ja pregaditim mehanizmat së gjithë. Po, cilat mekanizma janë bërë deri tash, zotëri? Por, ne nuk po shkojmë njëherë ende, e lash pikën e tretë, Uniteti Global Alban, rruga e Uniteti Global Alban, që do të prezentojmë më tutje, detyrat e saj, mekanizmat e saj, dhe pastaj transformimi i shoqërisë. Do thotë, nuk bëhet për një ditë. Dhe kjo rrugë është më e gjatë, po shkojmë pak edhe pak te roli i shoqërisë, roli i individit. Se kjo po harrohet. Roli intelektual, shtresë intelektuale, roli akademikëve, roli biznesmenëve, që mos krijojmë biznese që ta shkatrojmë vendin, po ta ndërtojmë vendin. Mos krijojmë libra që janë shkatruese individuale, po të bëjmë libra akademike për të vërtetuar diçka, siç e tha edhe profi. Thotë, rrugët ne jemi në rrugë evropiane. Ne jemi duke pritur 5 orë 6 orë në kufi. Do thotë, populli ynë është atë dashurik. Por forma si që jem duke vepruar tani është total shkatruse, siç po e shohim edhe vet, jem duke u larguar nga vendlindja, jem duke bastis edhe nderin, edhe shoqërinë, edhe vllazërinë mes vete, sepse kushtet ose rrethonat janë të tilla që njeriu e ka bërë të smurt të qenë në formën e shëndetësisë. Tek kjo shpjegimi i strukturës që ka vite që funksionon, unë do të midis harmonisë dhe kaosit, që ekziston çdo shoqëri, ja, fenomene të dukshme, është ndoshta e nevojshme për të kuptuar edhe qëllimin dhe rolin e këtij organizimi për raportet dhe konceptin midis tre, do të thënë, fenomeneve që diktojnë edhe tek ne, po edhe tek fëmijët tanë dhe gjithë rajoni. Kemi rastin e patriotizmit, kemi rastin e nacionalizmit, po kemi dhe rastin e nacionalizmit agresiv. Pra që ti jesh patriot, kjo nuk është antiglobale. Jo, duhet të ndërtosh? Nuk është, sepse ti
do respekton, dashuron vendin tënd, adeun tënd. Atë ndeto, mos e shkatro. Në duke qenë patriotë, duke respektuar dhe patriotizmin e fqinjve dhe të popujve të tjerë, krijon marrëdhënie integruese normale. Me përfitime të dy anshme. Nëse do të jesh nacionalist, do të thotë se do ta duash vendin tënd, po do hedhësh vështrimin që interesat e tua ti shtrish dhe ti imponosh tek të tjerë. Absolut. Kjo është e gabuar. Shumë e gabuar, që duke bërë. Dallimin tek shqiptarët për atë ndjenjën kombëtare që kanë, për të qenë dhe të bashkuar, që kjo nuk mundet që të realizohet nëpërmjet një nacionalizmi pa të në agresiv, se që ti jesh nacionalist agresiv do të thotë që me zjarë dhe hekur të dhunosh dhe të kushtosh dhe të luftosh popujt e tjerë. Pra ne nuk kemi të kësaj natyre. Ta shtoj, ky fenomen na ka lërë deri tani onës. Me shekuj më ra. Toleranca e madhe që kemi pasur ne për shkak të prurjeve, do të thonë tradicionale, paqësore, miqësore, mikpritse, pesa e tjera e tjera që janë dhunti dhe veçori karakteristike të popullit ton, të tjerët kanë përfituar nga kjo dhe kanë dashur që të na marrin vijin e artë të Adriatikut për të dominuar mes dhe. Ne kemi qenë të detyruar të mbijetojmë dhe kemi mbijetuar fal këtij patriotizmi. Pra, ti dallojmë këto nga njëra tjetra për të vajtur tek kohët moderne, të zhvillimet e sotme, ku nacionalizmi nuk bën punë. Jo. Ne kërkojmë që zgjidhjet të shikojmë në formë tjetër. Unë para dy vitesh përfundova një tekst mbi strategjinë kombëtare. Kjo është një dokument hap i parë, model, se nuk mund të pretendosh që të bësh një strategji e kupton në formë tillë, ai është produkti institucioneve dhe i shtetit, por një tull, një hap i parë, e kam parë në këndvështrimin pikërisht këtu, që duke ju larguar nacionalizmin, duke respektuar vlerat e patriotizmit, të futemi në fushën e integrimit gjithë shqiptar, ekonomik, detyrim i shoqërisë civile, është detyrim i institucioneve, është detyrim i shteteve, është detyrim i patriotizmit. Pra kufit i kthejmë formal, kufit midis vetë, i themi ne ti kthejmë formal, duke zhvilluar infrastrukturën, duke zhvilluar ekonominë, biznesin, turizmin, eksportin, marrëdhëniet, kulturën, artin, krijimtarinë, pra të gjitha drejtimet në një farë integrimi, sepse jemi një popull që kemi një gjuhë, një traditë, jetojmë në një kulturë, pra jetojmë në një territor tonin, pra duke i parë gjërat kështu dhe duke i formalizuar kufirët politik shtetëror ndarës, ne do të largohemi nga nacionalizmi drejt asaj që quhet integrimi i jetës shqiptare. Do vi një moment që nëse ne këto gjëra do t'i bënim kaq mirë, duke pasur në mbështetje edhe politikën, edhe shtetet, edhe shoqërinë civile, edhe vetdijen e popullit, të njerëzve thjesht, të biznesit e tjera e tjera, do të vinte një ditë që nëse do të kërkonin njerëzit shqiptar Bashkimi Kombëtar, Europa do thoshte me plot gojen, po çfarë kërkoni ju e keni bërë fakt kry. Këndëruar, pasi që ne kemi shenjë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, po ashtu në Maqedoni, sa është e vështirë të shqiptarët harimi, sidomos të shtetas e shqiptarë që jetojnë në Maqedoni, largimi nga petku i nacionalizmit? Largimi nga petku i nacionalizmit është një nder që i bëhet patriotizmit shqiptar. Sepse duhet të kemi parasysh edhe një gjë. Sot bota ka ecur dhe ecën dhe ne jemi pjesë e këtij rrugëtimi dhe në bazën e Bashkimit Evropian, të drejtës që funksionon në Unioni Evropian, janë, do të thënë, lirit dhe drejtat themelore të njeriut dhe shteti i qytetarit. Shteti i qytetarit. Pra, duke i kuptuar mirë këto dy terma, ne e kuptojmë që analiza në Tiranë, për shembull, analiza në Prishtinë apo në Shkup, a është shteti i qytetarit për ne? Sigurisht që kjo meriton të diskutohet, sepse ai hendek që është krijuar midis politikës dhe opinionit, midis shtetit dhe qytetarit, është produkt i krizës që ekziston midis gjenezës tonë, midis psikologjisë përgjithshme tonës, midis agresionit që na bëjnë brenda traditës së kësaj psikologjie dhe që na e thellojnë këtë hendek. Atëre, nëse ne nuk e kemi shtetin për standardet e qytetarit, si do pretendojmë ne që të shkojmë mirë me njëri tjetrin? Si do pretendojmë ne që t'i bëjmë kufit formal, si do pretendojmë ne kur midis qendrave kryesore politike në tre qendra që kanë shqiptarët, shfaqet mëri, shfaqet kundërshtime, shfaqet deri në deklaratat të papërgjegjshme të njerëzve që janë shumë potencial, e kupton, dhe që u kemi dhënë vot besimin për shumë gjëra, për të na drejtuar jetën tonë, dhe këto lënë shije shumë të hidhur në opinionin shqiptar.
Atëre, ku jemi këtu në standardin e shtetit qytetarit? Ku jemi këtu për respektin që duhet ketë qytetari për politikën dhe përgjegjësinë e madhe që duhet ketë politika për qytetarin? Kërkoni. Ka dhe elemente të tjerë, sigurisht. Por, unë mora disa për të kuptuar të pyetja juaj që ne ende kufi do të na mbajë të ndarë sepse jemi të ndarë në mentalitet dhe në qëndrim. Respekt. Dhe agresioni më i madh që na bëhet pikërisht. Historia jonë ka treguar që kur kemi qenë para faktit të ekzistencës, ne kemi bërë të pamundur. Armiku të porta e në bërë gjithë bashkë. Dhe kjo na ka imponuar që do të thënë ti fokusohemi mbi jetesës dhe kemi mbi jetuar. Të mos harrojmë që nga vitet 1878 kur u mbajt traktati i Shënstefanit, e deri më sot kanë kaluar rreth 140 vjet, jo vetëm popullsia shqiptare, popullsitë e Ballkanit, po dhe Europa në tërësi është akoma në ndikimin e sindromit Shënstefan. Sepse të njëjtat kërkesa gjeopolitike të Rusisë atëre për t'ju drejtuar Adriatikut dhe Mesdheut, të njëjtat kërkesa gjeopolitike janë dhe sot në kohën moderne. Atëre i ndodhu në këtë presion, në presionin e kushteve dhe rrethit që jemi tani. Ne e shikojmë një qëndrim jo fort të qëndrueshëm, jo fort korrekt, jo fort serioz, jo fort me vullnet e kupton të Bashkimit Evropian kashi Rusisë. Kjo është fuqi madhore, bërthamore, e kupton botërore, etjera, etjera. Dhe lufta në Ukrajinë e tregoi këtë. Atëre, po ne shqiptarët që në raport me Europën sigurisht jemi më të vegjël, me hapësira më të vogla, me rol më të madh, me ekonomi më të vogël, etjera, po ne shqiptarët. Po këtu duhet pasojat e kësaj situate ndikojnë tek ne. Prandaj, kufit ndarës midis nesh, janë kufin mentalitet. Sepse ne, edhe në situatën që na solli lufta në Ukrainë, qeverit tona nuk ditën si të përfitojnë, e kupton nga Zotëllori? Faleminderit. Po këtu do të bashkë zgjidhim pak që edhe rrugtimi i jetës të vëllezërve dhe motrave tona është në rrugtë Evropës, rrugtë Ballkanit. Dhe kjo është më e keqe që ne mendojmë në kohë ndryshe dhe veprojmë ndryshe. Dhe duhet që qeverit tona të vërtet të komunikojnë, të bashkëpunojnë, të respektojnë identitetin e përbashkët, për qëllimet përbashkëta, si që ceke edhe profi, të hapën dyrët ekonomisë, të hapën dyrët tregtisë, të hapën dyrët e mundësive lëvizjes. Ja tani unë jetoj në Mënhen, ja tani ndodhin pengesat që vërtet me fëmi, marramense në për kufit, po edhe nuk kem kur fa respektin dhe njëjt jetet, në ndonë një bashkëtatar e rrahin dikun me një shtetë ose me një shtetë fëqin, nuk kem fare mbështetje nga shtetet amë. Me një fjalë, shtetet që i kem bashkë duhet të komunikojnë, së dhe mos qeverit e Kosovës me qeverit e Shqipërisë, dhe duhet të gjenë një gjutë përbashkë, që se prejtet nga qytetarët, një gjutë përbashkë dhe identifikimi i madhënjeve në brendshme, po edhe madhënje të jashme, sepse pret bota dhe Evropa nga një identifikim i përbashkët, jo ndarje në kokë. Zotëri Llurim, pra njush kemi pas të ndjerin zotëri Adem Demaci, e shumë personalitete të cilat e kam përqafu dhe kanë qenë nismetar e kësaj qështje. Kjo ju bërë më të fort? Për shqe që unë them, ne du të punim për vepet e tyre dhe mesajt e tyre. Jo të shkëm të fotografohemi te vorët e tyre, apo të përdojmë emrin e tyre, për të shkrua vepra, apo të bëm, të ilizionojmë, apo të bëm patriotizm të Facebookut. Si që thala profi, patriotizmi ju në do të ishte ndërtimi i shtetit, duke filluar nga unë. Dhe, basi Adem, qoftë në paqë jeta, dhe qoftë i ndërum, po ka qenë dhe është një, për mua ende, është ende në mesin tonë, sepse ka qenë më demokratë se sa demokratët tjerë. Dhe e mu këtë e ka folë edhe që e folë edhe profi, që vetëm ekonomia neve në bashkonë, sepse atë e kemë, ne jemë të shtruë në tërë Evropë. Dhe kemë bërë rukëtimet shumë të me basë në demë, a i gjore, ose ndjeri, por nuk ojë ndjeri sepse a e ka kry mesajnë e ti. Dhe pranë në historija. Dhe jemë në rukëtina, është të nëtuar dhe ka mesajnë e kjartë që vetëm dëtimi, vetë dëtimi, në bashkon
në rrugtimin e proceseve tjera. Por, është rrugë e vështirë, sepse fenomenet që i ka kjo shoqëri tani janë varamendse. Ne nuk e respektojmë drejtën, ne nuk e respektojmë, ne nuk e nderojmë punën, ne nuk e përçafojmë realitetin, apo nuk e aplaudojmë të mirë, ne e shiqojmë të keqen, e aplaudojmë të keqen, gënjeshtrat dhe gjërat abstrakte. Kjo është ky fenomen, mirë, pra, tha profi, dul më tepër, hyri më latë, po këtu të shkojmë, këtu. Tani të gjendja aktuale e shoqërisë tonë. Cila është? Gjendja aktuale e shoqërisë tonë është më ramendse. Do të thotë, kur njeriu nuk punon për perspektivën e fëmijëve të vet, për perspektivën e jetës vet, për perspektivën e shtetit, dhe merr vizion të del jashtë, ai nuk o patriot, apo njeri. Por nuk do të gjykoj poplin, nuk do të gjykoj qytetarin, sepse fusha është e tillë. Fusha është kriju në atë formë. Si nga ana medjave, si nga ana informimit, si nga ana e pushtuesit, sepse politika duhet të jetë vegjël e qytetarit, jo qytetari me qenë vegjël e politikës. Prandaj, këto rrethona që i ka tani popli, ne si Uniteti Global Alban jemi duke punuar që sa vite të krijojmë mehanizmat që këto fenomene të shndrohen në transformim. Sepse duke krijuar ekonominë fort të vendeve në Ballkan po flas përgjithësi, sepse si në Kosovë, si në Serbi, janë bashkëtarët tanë, janë vëllezërit tanë. Ne na se flasin për urrëtie, siç e thanë, do ta zhdukim këtë urrëtie, do të përçafojnë, do të gjejnë rrugë tjera. Të cilat rrugë na bin për të dashur si pas sondazhit fundit të regjistrimit në Serbi, në vetëm në Beograd janë 6532 shqiptar, të cilët i jetojnë, veprojnë dhe punojnë në brenda qytetit të Beogradit. Në përqindjen e përgjithshme janë 1%. Unë mendoj që është më i madh, nuk i ka qenë përpara më i madh. Sa përket regjistrimit fundit, është 1% i gjithë numrit të banorëve që jetojnë brenda. Mos e shikojmë këtë statistikë, e kam tjetër kund atë se shqiptarët janë shpërndarë në të gjithë botën. Do thotë problemi në landën e re, edhe në Australi ke komunitet shqiptar, edhe në Argentinë, kudo. Dhe në kjo se do të bëjmë një llogari, siç është bërë, një llogari e parafërt, për ata që ndihen shqiptarë sot, janë rreth 24.800.000 tërë botën. Dhe kjo nuk të regonë se jemi në një komi matë, po asë komi vogë. Po të mos meremi me këtë, se kjo ka... Vetëm ishe për njerëzi që e për Beogradin, të jo themi që ka shqiptarë shumë në Beogradin. Ne duke shkjerë në për Serbi, duke ustuar për çdo ditë. Këta shqiptarë janë shpërndarë në gjithë botën të integruar në jetën për ekonomi. Kryesisht perëndimore, që janë arsimuar, që kanë bërë me përpjekje sakrifica të mëdha, biznese. Kanë mbyllur universitete, mastera, biznese e tjera e tjera, në art, kanë shkëlqyer në skenat e mëdha botërore, në shkencën e lartë botërore e tjera e tjera. Këtë ta kuptojmë si një plus, prurje, që duhet në një farë kohë të kthejnë sytë edhe nga shtetet tona. Mirë po, realisht kjo nuk po ndodh. Që do thot, shqiptarët që kanë ikur nga Shqipëria, nga Kosovë, që kanë krijuar apo nga Maqedonia, të lutem, që nga vitet 91 këtej, sot janë bërë 20-25 vjeçar. Dhe është generata me që unë e kam quajtur në studimet e mia, më thonë se generata e humbur, brezi i humbur. Mirë po, me vleshën për atë se të tjera. Sepse ata të integruar, të suksesshëm. Të suksesshëm. Unë atje shumë pak nuk kanë hapësirë. Mos të thën as pak, sepse i kanë dyert dhe hapësirat të mbyllura. Atëherë duhet të gjejmë ku qëndron e keqja. Pse këta nuk e ndjejnë veten patriot, nuk kanë atë detajizëm, nuk kanë të drejtën e tyre për të ndihmuar dhe për të kontribuar për zhvillimin e vendit të tyre? Absolutisht po. Atëherë ku është e keqja? Pse? Edhe vitin e parë, nga vitet 2012, ka pas një thirrje të kryeministit të asaj kohe që këta njerëz të vinin këtu, por shumë pak ju përgjigjen, sepse edhe në rastet që ju përgjigjen, gjithë problemi është që ju mund të vini këtu, mund të kontriboni, mund të integroni dhe të jepni kontribute në jetën shqiptare, por këtu lart në politikë, më i politikës do jemi ne. Atëherë përderisa qarkullimi i elitave këtu nuk funksionon, do të thotë që është krijuar një ngërç i madh i cili reflektimin e jep në territoret shqiptare, e jep tek shoqëria civile shqiptare, por është e lidhur edhe me ekzistencën e shqiptarëve dhe jashtë trojeve. Pra,
këtë potencial dhe energji të madhe kombëtare që kemi. Nuk kemi të aftë që ta shfrytëzojmë. Dhe jo në kushte, do thënë, kur dikur kemi qenë të izoluar etj., po flas në kushte mjaft plotësuese, ku sot lëvizja është e lirë. Të drejtat janë, do thënë, të garantuara. E drejta për të shkuar dhe për të punuar, e drejta për të kontribuar. Pra, kur jemi në kushte të tilla, kur demokracia duhet të funksionojë, pse ka ngërç? Atëherë shkojmë te kriza e ndekur që është krijuar midis politikës dhe shoqërisë civile dhe popullit në territoret tona. Këto fenomene, po, Desha ndalim, sepse nga studio do të shohim disa fotografi të Unitetit Global Alban. Po, do të fokusohemi prap. Nga vim, do më thonë, nga ideja për të krijuar një unitet që të jemi një dhe të identifikohemi si Uniteti Global Alban. Po, duke filluar vetë nga fjala, nga unë dhe ti, bëhet ne. Dhe të gjithë këto i kemi në këtë simbol, dhe duke shqyuar simbolet e lashta, që simbolizojnë djelin, qiellin dhe tokën që ne kemi besuar partë të tonë, pasha tokë e qiell. Nga këto vjen ky kombinim dhe Alban nuk është fjalë përkthyese, po ne jemi Alban. Ne nuk jemi shqiptarë. Ne jemi Alban. Thot, por ende nuk janë mehanizmat për ta marrë këtë mesazh qytetari, duhet t'ja bëjmë një qytetarit një rrog 2500 euro. Që ai të jetë i gatshëm psiqikisht, nga psiqika, siç e cekë edhe profi më parë, nga psiqika t'ja merr informacion. Sepse është shumë e rëndësishme kur dhe çka i jap një informacion. Dhe kur është e mundur dhe çka është e mundur. Ne flasim kot nga praktika, nga teoria, kurse dalim nga praktika shihet se gjithçka standardi i lartë ka plan. Dhe standardi i lartë të manevron trurin tënd. Prandaj ne si qytetarë ndershëm, po edhe falenderojmë biznesmenët e ndryshme siç është Harry Elezi, falenderojmë. Ne fizën që kemi këtu përpara, nuk është reklam për atë, por është burr që nga viti 90 ka investuar me bashkëtarë të tjerë ndrith së pari, të japën bukë këtij vendi. Që ata njerëz nuk dalin publikisht ushqim, që kemi vështirësi gjithherë ta tregojmë diçka. Uniteti Global Alban është nuk është proces i im i yti, është proces shekullor. Edhe Gjergj Kastrioti ka menduar kështu. Ai e shprehin në mënyrë të thuprave, ose rilindasit, ose tani, ose. Tot nuk është proces i im i yti, është proces historik, shekullor, që ende nuk është realizuar ajo që duhet të realizohet për Albanët. Prandaj, Albanët nuk është fjalë përkthyese, por është definicion që ne jemi Alban. Dhe, duke parë nga kjo, jemi shkuar së pari të bëhen një bërthom, të krijojnë mehanizmat. Është dëgjuar një shkencore, ku jemi, po ja edhe këtu në debat e pam, që fenomenet e ndryshme e ka kapluar shoqërinë tonë, dhe çdo njeri ka drejt ta gjenë rrugën e mbijetesës tij. Dhe plotësimit të kushteve. Cila shkalla kemi? Uniteti Alban ka së pari ka për detyrë na e paraqitur këtu se fusha është e infektuar në aspektin shëndetësor dhe Uniteti Global Alban së pari ka bërë mekanizmat që të pason fushën. Pas mekanizmet kemi krijuar rritizim. Rritizim Global Alban. Pas rritizimit të hyjë edhe çka na bashkon neve. Na bashkon fjala? Jo. Po në bashkon gjaku? Jo. Ne kemë dalje në mes vete, në mes familje. Kemë këcënime, kemë hasmëri. Mos dalmi të kufi tjerë. Të kemë të familitarë. Gjakis po në bashkon? Fjala jo, asbesa jo. Kush në bashkon? Neve në do të në bashkon një interes. Një interes që mehanizmat do t'ja afrojnë. Një interes i cila vjen nga perëndimi, një interes që edhe tani kërkojmë nga perëndimi. Por duke krijuar mehanizmat, zhduken edhe fenomenet negative, duke ja plotësuar nevojat e kushtet qytetarit, ai do të zgjohet dhe do ta merr përgjegjësinë, sepse qytetari ndërton shtetin. Qytetari tani pret nga ata thet, nga shteti, jo më po të jetë shteti. Mos prit nga ata. Kush janë ata? Ti mori je shteti. Ata duhet punojnë për ty. Partit janë frukt e qytetarit, jo në kundërtën. Po mirërisht qytetari ka leju që partit i shfrytëzojnë qytetarin, që qytetarët të jetë vegjël e partive, ajo partia të jetë vegjël e qytetarit. Këto kontekste ka ndodhur sepse qytetari ka gjetur rrugën e vet të mbijetesës. Dhe siç e shohim tani në tër rajonin tona, në tër Ballkanin, Albania është milioner. Çdo kush ka shtëpi, unë ende s'kam bërë shtëpi sepse jemi betuar
Në basë në Adem dhe të tjerët, që pa ndërtuar këto struktura, mos të ndërtojmë shtëpinë time. Dhe, mehanizmat që janë bërë me radhë, hapat me radhë, faza, nuk bënd një transformim për një ditë i shoqërisë. Por duke krijuar mehanizmat, bëhet. Tani kemë bërë edhe një shtëpi të avokatëve, por para kësaj kemë bërë një akademi globale, që akademikët të mirë me këto fenomenë. Jo individi, jo Marin Mema, apo Arjen Kosaqi, apo... Jo, të mirën, jo individet, po të mirët si akademi, me akademi tjera, për Gradit, apo Vatikanit sidomos, Akademinë e Vatikanit, e Vjenës, me Akademinë e Zagrebit, me Akademinë gjithë që i kemi përreth, Shkupit, me Akademinë e Prishtinës. Dhe kjo Akademi Globale Albane është bërë me akademikët botëror, dhe ka forcë ndikur t'i thot gjërat e vërteta, se asgjë nuk është e vërtet dhe drejt rreth nesh. Gjitha gjërat, si që dini edhe ju, bashkëtatar, motra vëllezër, është artificiale dhe është jo reale, sepse edhe historia është shkruar nga dikush që ka pas presion, apo ka pas interese, apo ka pas ndonjë shtypje tjetër. Ku qëndron historia e vërtet e albanëve, e shqiptarëve? Kush ka materialet e vërteta? Është pyetje 1 milion shë. Po, mos, t'ja japëm poplit një pasëri, materiale një herë, pastaj. Kemi pak më të thjesht, që dhe ata që na dëgjojnë, të kuptojnë dhe të mos krijojnë dhe të ushqejnë diversitet në mendimit. Por, me një lloj tolerance, gjërat janë të pranuara. Sepse ne në etnitetet tona që pretendojmë për t'i vendosur që nga Telazgët tonë, pastaj tek Ilirët, pastaj tek Arbërorët, e kupton Albanët, e deri tek sot që quhemi Shqiptarë, ky është një proces, një evolucion, dhe nuk ka pse të mbetemi, po pse është zgjedhur Albanët nuk është absolutisht keq, po pse duhet themi që jemi dhe Shqiptarë, absolutisht nuk është keq, është e pranuar. Pra kjo nuk bëhet shkak për të krijuar një diversitet dhe kundërvënje, po për kundrazi është një etiketim. Nga shpjegimet që bëri Zoti Ulluri, më përpara, ata që na dëgjojnë nuk duhet mendojnë jo, që UKA, do të thënë ky union, do të bëj tani të shqiptarët që të gjithë të armë me lufë floriri, të kenë e kupton rrogat garantuar e tjera e tjera. Jo, do të ngrem problemin pak më lartë për të kuptuar që ne, ku jap një shembull konkret. Në 2011-ën, një projekt dosje e plot për të ngritur në Shqipëri qendrën e drejtimit strategjik si pas përvojës DAS franceze dhe shteteve të tjera ju paraqit qeverisë shqiptare. Nga një diplomat ushtarak i shkëlqyer, njëri që mendonte dhe punonte atje ku ishte edhe për vendin e vet. Kjo përvojë u pranua në parim nga qeveria, doli vendimi i Këshillit Ministrave, por me një ndryshim shumë thelbësor. Nga që kërkohesh që kjo qendër të kishte varësi kushtetuese dhe të merrte rolin e ndërtimit të vizionit të perspektivës për zhvillimin e, do të thënë, shteteve shqiptare dhe të vetë komit shqiptar, ajo u shmang nga qëllimi kryesor dhe u katandis në një agjenci apo në një zhup për vetëm thjesht për çështjet e sigurisë dhe shkojnë varësi të ministrit të mbrojtjes. Pra shikose si u ul niveli i propozuar, kur kjo qendër e ndërtuar me një strukturë do të ishte truri i mendimit, i përpunimit mendimit të krejt dijes shqiptare, inteligjencës shqiptare, profesionalizmi dhe përvojës dhe prurjeve historike dhe do të orientonte politikën drejt interesave të qytetarve, drejt mbrojtjes e interesave shqiptare. Këto gjërat me vendim të Këshillit Ministrave që sot janë të në pletore zyrtare, shiko se çfarë dëmi i madh ju bë dhe jemi 13 vjet të vonuar në këtë çështje. Edhe sot shtrohet problemi. Për të vajtur te mendimi i zotërisë, dua të them që mungesa e drejtimit, planifikimit dhe drejtimit strategjik të interesave kombëtare të popullit shqiptar është një fatkeqësi e madhe. Madje dua të them që përballë kësaj është një stratagjem që i kundërvihet me të gjitha mundësitë që kjo të mos funksionojë. Nëse ngrihet një akademi për të përpunuar mendimin dhe për t'i dhënë vizion, perspektivë vërtetës, atëherë kjo qendër, të gjitha këto akademi, qoftë shtetërore, qoftë akademitë alternative, potencialet intelektuale dhe individuale, do t'i bënde bashkë
Dhe nëse duhet të shikonim se si do të mbanim qëndrimet geopolitike, do kishte një orientim shumë sakt. Nëse do të shikonim se cila do të ishte perspektiva e zhvillimit ekonomik për të shfrytzuar gjithë resurset që na ka falur natyra dhe Zoti në këtë vend, atëherë do të ishte e programuar dhe do të kishte jo vetëm që do humnim kohë, por do fitonim shumë energji. Edhe mundësinë. Le të marrim një rast tjetër. Kërkimi shkencor në universitetet tona, qoftë publikun apo privat, është një element që funksionon. Në universiteti publik fondet jepen nga shteti, privat i përballon vetë. Por gjithë ky kapacitet intelektual profesional në këto universitete mendon dhe vepron duke bërë dhe projekte, e kupton, për zgjidhjen e shumë problemeve që ka vendi jon. Po marrim rastin e ujit pishëm. E kupton. Projekti me një vlerë shumë të arsyeshme për të ardhur nga Drini deri në Vlorë dhe për të furnizuar non-stop 24 orë gjithë bregdetin turistik shqiptar me ujë të pishëm, rrinë në Sirtar dhe dy fishi asaj hidhet për t'i dhënë ujë 24 orë Tiranës që kurs ka për të pasur. Pam. Në filluri, i sola këto shembull për të kuptuar që nëse nuk do të respektojmë trurin, dijen dhe të kemi një mendim të organizuar se si duhet të mbështeten dhe të mbrojnë dhe të zhvillohen interesat e popullit shqiptar për më tej në perspektivë, ne do të humbasim, do të vazhdoj të humbasim siç kemi humbur 32 vjet kohë me pak përparime, ne do të vazhdojmë të humbasim energji dhe kohë akoma. Kjo është fatkeqësi. Uniteti Global Alban ka krijuar struktura të veta, duke filluar në këtë formë nga Bërthama, Akademia dhe Këshilli Global Alban. Këshilli Global Alban përbëhet nga ekspertët të ndryshme siç e cekja dhe Baci dhe profi dhe kemi krijuar këshillet për Shqipëri, këshillet për Ilirit, këshillet për diasporë, për Kosovë dhe këshillet USA. E tërë kjo është jetizim që ka mbi 30 milion. Po e quaj edhe nga ana e biznesit dhe nga ana e ekonomisë. Kjo një forcë. Po e tërë këtë transformim për ta bërë në ushtë dashtë të krijojmë një ta quaj akademi të apo një shtëpi të avokatëve, të cilët e verifikojnë transformimin tonë. Se tani është interesant që si është e mundur të vijë deri te kjo pasojë 2500 euro. Kapacitetet janë, në tërë Evropën ende nuk thithen subvencionet. Sepse statutet që i kemë bankët ose statutit që i ka shteti nuk ligjon. Statuti 1 që bota investon për rritjen e drejtave njerëzit. Shëndetësinë, sociale. Kjo është mbi gjitha. Këtë shtyllë e mbron dhe e financon bota. Shtylla 2, ekonominë dhe punësimin. Edhe këtë e financon bota kur e ka, kur e kem një shoqëri të pastër ose një territor ballkanik të pastër. Ta që në atë aspektin, tu nuk do të bëjë fajtor asë kënd, sepse thash më parë, rrethi është infektuar. Prandaj, qytetari ka zgjedh një rrugë, por pse çfarë rrugë është ajo? Ne dimë që është e keqe, pa ashtu për bjeto. Prandaj, rrugtimi i UGA-s ka bërë këtu mehanizma dhe nëntre ekologjinë. Ekologjinë, do thotë statuti i fëmijë të shoqërisë, aksionare thash dalë me një pikë tjetër, por shtëpia e avokatëve ka për detyrë verifikimin e këtyre shtyllave dhe verifikimin e çdo individit. Po kjo shtëpi bëhet në Frankfurt dhe dirigjohet nga avokatet nacional dhe internacional, jo nga unë, jo nga ti, për të respektuar ato që do të vinë më vonë. Të më thonë, subvencionet evropiane. Subvencionet evropiane kemi tri banka, për këtë që e flasë tani. Banka e parë është ECB-ja, Central Bank Europe Central Bank. Banka e dytë është International Fund. Dhe banka të rejtë janë ekologike. Këto tri banka japin miljarda për popujt që kanë ta që shëqëri demokratike, që kanë udheqje demokratike dhe mehanizmet, udheqje demokratike me dhe ne, për mungojnë mehanizmet. Dhe me zhdukin e këtyre mehanizmeve dhe fillimit të këmbimit të intereseve, zhvillohen këtu mehanizme si që i sekëm dhe më parë dhe fillon ndëtimi i vërtet dhe arritja një pasurie 2500 euro. Okej. E kemi shpjegu në disa takime të përbashkëta rreth se si mund bësh aksioner brenda Unionit Alban, dhe më thonë gritje si një bankë të përbashkët të Albanën. Paka shumë, zotë Jolluri, është një temë që intereson gjithë shqiptarëve se si mund bëhen dhe si mund të bashkohen të përqafojnë këtë rjetë, këtë union. Pa, më dhe pyetje. Pak më parë të sekëm, kush në bashkon ne?
çfarë motivi? Kush na bashkon neve? Ne vetëm po na bashkon ka interesi. Nuk është diçka fjalë dopt. Është logjika e marr dhënjes. Interesi nuk është diçka keq. E vetëm interesi na bashkon. Duke bërë aksionar çdo kush, por duke pas parasysh krijimin e mehanizmeve, shoqërinë aksionare në Frankfurt, bankën ashtu e mbështetën nga Deutsche Bank. Pastaj, duke krijuar këtë transformim, këtë rrugëtim siç e theka më lart, mos harrojmë shtëpinë avokatës është kryesore dhe krijimi mehanizma që kemi krijuar deri tani. I kemi krijuar struktura, kemi krijuar sistemin të transformimit. Dhe pastaj ardha një ujitje, po e quaj ardha pasurie parave, që nuk do të priket parat e aksionarëve. Këto parat e aksionarëve do të nga shtypi avokatëve do të vërtetohen që asetet e tyre do të ngritën. Është një biznes që çakollon në shtetet e perëndimit dhe vende tjera. Për të krijuar një shoqëri aksionare nuk është shumë, një sumë 800 mijë euro, po ishte më rëndësi statuti i kësaj shoqëri aksionare dhe statuti i bankës. E banka po formohet për të ruajtur të drejtat e njerëzit, për ekonomi punësim, për ekologji. Ta marrim Tiranën. Tirana dhe Prishtina është një kollaps kancerogjik. Qytetari i Tiranës, unë këtë vjen në Tiranë, me njëherë mbushit goja me yll, naft. Dhe e ndi vetë. Dalë të vrapoj, e ndi vetën që kam penges. Por qytetari nuk ka kotë mirët në këtë si është ajri ti, ose si qka bënë para derës. Aj po mirët si të ndatoj një shtëpi luksoze, si të bënë një makinë luksoze, se fusha o tjilë. Por ne, ja afrojmë një mundësi, që aj me 10 ore të bëhet aksionar. Aksionar vetë vetës, aksionar ndërshimit ti. Këto asete sigurën shtypi avokatëve jonë, avokatë internacional. Gjithë shka qka bëhet, bëhet nga jashtë, sepse i din fenomenet tona, qka bëjmë ne, ose ti, ose unë, mundohemi të shkatrojnë. Ne kemë bashkëdhëtarë tjerë shumë, që tu më emër, po edhe Begjeti ka bërë ndihmë me vite, që vetë nuk e kanë shpërblyer, nuk po hynë në atë temën, nuk është ekonomia, nuk ka kufimore. Ekonomia të shtinë me tërbë, edhe ka funksionu dhe prepara. Tërktia. Prandaj, kjo aksionar bëhet me 10 ore dhe ka forcën të ndërtoj adheon. Kjo do t'ishte një interes i ti ose i saj që thëtë edhe unë po ndërtoj shtëpijen apo po ndërtoj adheon. Dhe ngritet, qakullohet material dhe qakullohet pasuria. Për shkak të kohës, zëtri Ulluri dhe zëtri Suliman, pse duhet përqafuar Unionin Global Albam, se duhet të jemi gjithë bashkun? Në radhë parë njerë duhet të jemi bashk, që të në bashkojnë shumë gjëra të shpirtit, të qënjës tonë shqiptare, në bashkojnë të mira dhe të kjet, halë dhe problemet e mëdha që kemi kaluar, dhe qëfar kemi mësuar nga historia jo. Dhe përderi sa edhe tek shqiptari me ekstrem në fund botës, po ta pyesësh, a i ta thot hapa, po, e dua Shqipërinë të bashkuar. Pra që këtu, ajo ndjenjë nuk do të desi kur, dhe do të funksionoj sepse është një prurje tragike e historikë. Së dyti, gjithmonë ajo që e përmënda dhe në përpara çështja e mbijetesës. Jemi objekt i sulmit. Zbrazja territoreve shqiptare sot nuk është një rastësi. Ndodhe në vëndet tjera, po më po flasë për një vënd e guptonë dhe për një popull që i ka pasur shanse dhe të mundësit të ishte shumë herë më mirë. Atere, pse duhet? Nuk e thash kotë pak më përpara kjo. Në mos mendojnë se duke ardhë një sistem i tilë brënda kërkesar dhe normave të globalizmit, e guptonë edhe këtu shqiptare do të kenë jo. Kjo do të arrijet me pun, integritet, me kushtim, me sakrificë, por mbi të gjitha me mendim dhe strukturë të organizuar. Atëre, përderisa roli kryesor është ekonomia, interesat ekonomike, të cilat pastaj mbështesin dhe interesat e tjera, dhe bini interesin në 32 vjet shtetit dhe ekonomisë shqiptare i ka munguar garanti financiar. Kjo është një fjalë e madhe. Unë jam i vogël që e them, por kjo është një fjalë e madhe. Që do të thot, për shembull, ne kemi alianc strategjik pa diskutim Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi ne investime amerikane në Shqipëri? Jo. Atëre, që ta kuptojmë,
garanti financiar është dikush. Sot bëhen investime shumë të mëdha në Shqipëri, sidomos sektorin e ndërtimit, madje përtej kapacitetit gjenerus të ekonomisë shqiptare, po bëhen. Po cili është garanti financiar? Atëre garanti financiar ta kthejmë edhe nga vetja. Ashtu si kundër do mbështetemi në Unionin Europian, por ta kthejmë nga vetja që kontributet e shqiptarve kudo që janë të krijojnë fuqi dhe garanci ekonomike për t'i parë pasaj politikat më ndryshe. Pra, nuk është thjesht një strukturë që ajë se dollën dy veta në studio dhe thanë diçka dhe jo. Ne e dim shumë mirë që nga kjo që të gjojnë njerëzit mediatikisht dhe që do të gjojnë edhe në të ardhmen, do ketë edhe pro dhe kundër. Do ketë nga ata që do kenë interes të kontribojnë, do ketë nga ata që s'do kenë interes të kontribojnë. Por ajo që është kryesore, është interesi për zhvillimin, perspektiv dhe të garantuar të këti vëndi për standart dhe mirëqeni Europian. Njëzorë. Të nivellit Europian. Zëtje Lori, ti shka për të shtoni? Unë e vetëm, absolut ka të dhej dhe aplodoj fjallë që i tha. Patriotizm nuk të të ishte ta të fotografomi para lapidarve ose para heroinive tanë, lavdi qoftë jetë atyre, por punë do të ishte ta ndërtojmë atë dhejo dhe të hapëm dyrët e vepimi dhe e komunikimi së bashku. Faleminderit që ishit dhe që të thonë që një pjesë jona. Të nderuar shikues, dëgjuat ato çfarë me të vërtetë i mungonin opinionit për t'i dëgjuar, janë ata të cilët me plot vullnet, dashamirësi, sinqeritet, tregojnë për vlerën dhe se si duhet shpëtojmë jetën tonë.